Minas de finanças? Na tua? Familjarët sot heshtë dhe fleqi qka qaj nga pas dhe heshtja kujton dhe nderon njëri unë që asë nesër një se haron o trokis të liria portën do t'ja qelte a imë. Pjesëtarë të familjes Zhulani, miqë e kolegë të të paruarit Sapet. Jemi mbledhur sot në këtë sallë për të nderuar e për t'i bërë homazh kujtimit të Safetit tonë të paruar. Jemi mbledhur sot së bashku me familjarët edhe ne, miqët, kolegët, demokratët dhe qytetarët e Shkopisë, dibërës e mbarë Shqipërisë, për të përkullur me respekt para kujtimit të të ndjerit Zhulani. Po mbushën afro 5 vjetë që Safet Zhulani është ndarë prej nesh. Por për deri sa më shumë kalon kohë, e aq më shumë rritet mallin, respekti kujtimi për të, ndarja është veç fizike dhe si e tillë ajo nuk ekziston. Ai është sot këtu mes nesh si dikur. Ai dhe ne, një binon dy anë të cilit i kumtuan njëri tjetrit vlerat të ndërsjellta. Ai profeson pjesën tonë më të mirë. Ne morëm gjithashtu për ti vlerat më të spikatura demokratike, si respekti për kushtetueshmërinë e ligjit, për forcimin e demokracisë, respektin për dialogun, oponencën, antikonformizmin, krenarinë e qëndrimin dinjitos. Me vizionet e tij të qartë, ai parafriu figurive të reja të një kulture moderne politike. Ai solli nota të reja, mentalitetet të reja në politikën shqiptare. Për të gjitha këto, a i respektohet kudo, në Peshkopi, Tiran, Bruxelles, Washington, nga ne e nga të gjithë, kudo që janë. Faleminderit. Nga të fillim vjetorit të 90-s, në një shtëpi të vogël, në lagjin Tregë, do të fillon të takoheshin legalisht Safetin, Mirushin, Shkëqimin, Rizaj, Shpëtimin, Naimin, të revoltohet e parë të një qytetit të revoltuar. I priste i përcilë për një lagjë i vjetër e Peshkopisë, ku diktaturat kishin goditur me dërsisht se kudo. Diktatura naziste kishtë ekzekutuar në lullet e Rinis, në kampin e Prishtinës, dy këtë djetë më të mirë të kësaj lagje, ndërsa si motra e saj, diktatura komuniste, kishtë ekzekutuar dy nga antikomunistët më në zë, po të kësaj lagje. Nga kjo lagje, ishim burgosën ndërnuar në fushët e përqendrimit djetra burra e familjarë. Ndaj, nuk kishtë rastësi, që pikërish këtu do të njësë televizja e madhe, dhe të shëmbis. Në qëndër të kësa televizje historike, në qëndron të një burë i mëngjë, Trini, Larkë Pamis, përfajtësu e si temi një familje me tradita intelektuale. Do të qëndron të qytetari kujtëruar, politikani i pajepur dhe vizionari spikatur Safet Zhulani. Familja Zhulani e njohur për kontributin e saj në çështjen kombëtare, në fillim të viteve 40 të shekullit të kaluar, ishte vendosur në qytetin e Strugës. Aty mësuesit e talentuar Drita dhe Shemsi Zhulani punonin me pasion për të kultivuar tek vëllezërit tanë të përtej kufirit gjuhën shqipe, gjë që nuk ishte lejuar nga shovinistët serbë. Pikërisht aty do të lindte djali i tyre i dytë, Safeti. Pas mbarimit të luftës, veprimtaria dhe përkushtimi në funksion të çështjes kombëtare do të binte ndeshme me mediokritetin
obskurantizmin e ideologjisë komuniste të regjimit të Enver Hoxhës. Për këto rrugë kohës, ndaj dhe u degëdis në fsharrat më të thella të Peshkopisë së Lartët. Për afro gjysmë shekulli, familja Zhulali vazhdoi misionin e përhapjes së dijeve në rrethin e librit, duke rrezatuar kulturë, dashuri dhe qytetari. Të gjithë fëmijët e kësaj familje, në kujdesin e prindërve të mrekullueshëm Shemsi dhe Drita, shkëlqyen si në mësime, ashtu edhe në sjellje. Safeti, si e dashkimtari të denjë i kësaj familje lirë të civilizuar, lotë nga dëshia për dije, për liri dhe demokracinë. I edukuar në imetis familjarë, ku spikas orientimi për kërët rëndimore. Krenaria e antikonformizmi. A i nuk mund të pajtoj për asnjë qast i me dogmat absurde të një regjimi absurd. Vitin 90, gjeti tek intelektuali, sportisti e qytetare shëmbullor, një akumulim të urejtis në shpërtime sipër kundër sistemit diktatorial. Dhe s'mund të ndodhë në ndryshe. Thirrja e qytetarisë e civilizimit është i papajtueshëm me dhunën, hipokrizinë, konformizmin, do të ishte i pari që do të shkëputej konceptimet e analizat e realitetit dhe veprimeve të organizuara për ndryshimin e gjendjes. Presionin e komunistëve dhe policisë së fshehtë, që kishin mobilizuar falangat më ordinere dhe primitive për të penguar lindjen e partisë më të re. 16 vjetë më parë, në 18 janar 1991, në një formimin e degës së partisë demokratike për Dibrën. Pamja e qetë, furorore dhe vizionare, Hoxha, vështimet e të gjithëve u drejtuan nga Safeti. Ai me një busqeshe fisnike, me një qetësim dhe durim për t'u admiruar, për cilët e tek pjesëmarrësit, sigurin e dukur, maturi, optimizëm dhe vizionet të qarta. Në ato qaste, a i përftoj të qka mitike, diçka mes realis dhe irrealis. A ishte këtyre befas në një simbol të i përmbysi jetë të madhe. Në ato qast, shkrija ajkove të frikës, në plikse në maqinë e guximit për të ndanë nga kaluara, me entuziasmin e burave, grave, të rive të rejave, për një botë të re. Ishin emocionet të madhërishme, që buronin nga darja epokat, nga flakja vargojme të rëgërisë më mizore, emocione që buronin nga vrapi dhe një kompanjore të ndritur. Asje nuk u bësot e syve. Safeti dhe 15 mars të takimi, si pa dashu dhe në mënyrë të pavetdijshme, kishin marrë përsi për misionin më të madhë në historinë e tyre. Ata papritmas ishin transformuar në mesazherë veprimtar të pluralizmit e demokracisë. Ndërsa Zhulali ishte kthyer në një lider të një lëvizje madhështore. Forca lëvizjeve të së cilës nuk ishin shtresa apo grupe të caktuara, por qytetarë, në gjendë të cilëve ishin zgjuar dhëndat për liri e demokraci. Ishte koha e idealeve të mëdha. Koha kërkonte njerëz të sakrificës e të ardhmërisë. Lëvizja qytetare si një uragan shpërtheu kufit e sallave, përfshiu qytetet, fshatrat, fushat dhe malet e Dibrës. Maqellara, Bliçja, Deshati, Muri dhe të gjitha qendrat e tjera buçitën nga thirrjet liri, demokraci. E duam Shqipërinë si gjithë Evropën. Mira e mira njerëz në përsheshe qytetesh dhe fshatrash kërkoni me të drejtë vendosjen e një rendi të ri, atë të demokracisë pluraliste. Dhe erdi 22 marsi, kur në mënyrë legjitime u sankcionua shembja e komunizmit dhe vendosja e sistemit demokratik. Ba
është qytetari mësues e themeluesi i Partisë Demokratike së Tiprës me detyra të rëndësishme si antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike e ministër i mbrojtjes. Ai pati meritën sa hapi një proces të suksesshëm restrukturimi e reformimi të ushtrisë shqiptare për ta përafruar atë me kërkesat e standardit të kohës. Veçanërisht si ministër, ai do të përcaktojë si faktor i rëndësishëm padrimin e Shqipërisë në NATO e integrimin e saj në BE. Safet Xhulali, që ndër ata që e kuptoi shpejt në rëndësinë dhe qiket të marrëdhënieve me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Me të drejtë, ai fitoi statusin një miku të veçantë të qeverisë amerikane, sidomos të Pentagonit. Gjatë karrierës së shkurtër politike, ai u përpoq të përcjellte mesazhet e respektit për shtetin ligjor, të luftës me tolerancë zero kundër krimit të organizuar, mesazhet e shpresës të humanizmit dhe të integrimit. Ai u përpoq të shëronte politikën shqiptare nga konfliktet e të zgjatura, nga urrëtia, intoleranca dhe revanshizmi. Ai nuk mund ta kuptonte politikën dhe pushtetin si klan apo si çiflik personal, por si mjete në shërbim të qytetarëve. Safeti ishte mishrim i principialitetit, dialogut, konsensusit, respektit për opozitën, për oponencën konstruktive dhe qëndrimet ndryshe. Forcimin e vazhdueshëm të demokracisë së brendshme në parti, duke mos pranuar shturjen disiplinore dhe anarkinë, mendimin ndryshe dhe diversitetin, i konceptonte si pasuri e pazëvendësueshme të një kulture politike moderne që duhej të kishte e djathta shqiptare. Thank you.
ceremonia për cëtë një sukses për në shqesit të shumë të që të rëzgumë me kërmora. Thank you.
Partia Democratică, para cada vez. De imediato. É de melhor e de desprezo. Pronuncia. Onde é preciso de todo? De Bruyne é para vós. De Vizia é livre. Para que é social. Eu não sei isto é democrático. Кто е упредиме, ќе ја дорали и комунише, и професионал на партија демократија, и ку на партија социалиста, и ку на администратор на мир, и ку на администратор на чин, ка фатно хатно е проблема и ќе му дел зиду. И одетни мерзи там едно, Thank you.
Miqë të familjes Gjurgjali. Kjo është një natë e veçantë për gjithë ne.
na të emocionesh, nostalgjish. Në fare pak minuta, do të përpiqem t'i bëjmë prezente këto emocione, duke ju drejtuar mikrofonin disa prej personave më të afërt, bashkëpunëtorëve të ngushtë të familjes Zhulan. Fillimisht kam nderin të pretojmë mikrofonin, Zotit Luqeren Papaj. Diçka emocione, nostalgji, kujtime, diçka që ju më dëndanë në nësën. Ishte bashkëpunëtor të Zotit Zhulani. Kjo është një natë e veçantë, është një përmirësi e vërtet të gjendesh në një sallë të tillë ku miqtë bashkëpunëtorët e Zotit Zhulani janë mbledhur në një ceremoni të thjeshtë por shumë kuptimplote. Pamjet që më ndoqën bashkëtarët e aktivitetit të Zotit Zhulani, një politikan i cili theu akullin e diktaturës në libër dhe u bë një nga themeluesit e Partisë Demokratike të Shqipërisë, një qeveritar i shtuar në mandatin e tij si ministër i mbrojtjes, dhe vetëm si ministër i mbrojtjes, ai ishte një qeveri që hodhi hapat e reformës, hapat e ndryshimit të Shqipërisë nga një sistem diktatorial në një sistem të lirisë, të demokracisë, të tregut të lirë. Të gjitha këto tregojnë që kur i sheh këto pamje duke gjëra të thjeshta, por për ata që kanë pasur aktivitet në ato vite, dihet se sa të vështira kanë qenë. Por më tepër këtë ceremoni kërkon me një situatë shumë reale politike, ne që jemi mbledhur sot në këtë sallë, duhet të vazhdojmë të përballojmë situatat vështira politike në mënyrë që forca jonë politike, forca e progresit të së ardhmes së Shqipërisë të jetë rreth, që të drejtojë Shqipërinë, ta qeverisë Shqipërinë drejt forcimit të demokracisë, drejt forcimit të tregut, drejt lirisë njeriu dhe mbi gjitha drejt mirëqenje, rritje së mirëqenjes vazhdueshme të shqiptarëve. Në këtë rast, unë dua t'ju shpreh si një nga personat që unë personalisht kam pasur pak kontakte me zotin Zhulani, por miliardë fëmijë kam pasur shumë kontakte, në njohë në kohën që kam qenë mësues këtu, i njohë shumë mirë komitetin e tij, ka qenë deputeti i zonës tonë, ka qenë deputeti i gjithë Tibrës dhe jo vetëm i zonave ku ai ka qenë deputet. Një falënderim për kontributin që ky njeri ka dhënë për ne të gjithë, dhe siç e dimë të gjithë libranët ai ka qenë i pakursyer për të ndihmuar libranët dhe ne që jemi libranët që jemi e kemi mundësi të bëjmë diçka, do të bëjmë më shumë për Tibrën, ky është një shembull frymëzues për ne. Ju faleminderit. Ju faleminderit që i ndaftë këto kujtime me ne. Vazhdoj të insistoj që rumbej disa kujtime dhe njërës nga miqtë e familjes Zhulali, zonjës Kiza Zeneti. Unë sa fetë në njohë që njërë dhe njohë si mësus. Ishte diçka që aji ishte një tim shuri për njërëzit dhe kjo që aji doli i pari për të krijuar Partinë Demokratike në Tibër nuk ishte rastësi, po ishin gjëra të mbledhura që herë. Në vitin 85 ishte momenti kur do diçim drejtat e studimit për fëmijët. Kuptohet, vajzës time nuk i doli. Kuptohet në një moment një krizë në një familje për kur nuk të dilte shkolla e lartë. Safetin unë kam pa aty që a erdi dhe si na ngjalli shumë shpresë, por në fund e dimshëm. Diçka tjetër që më bëri përshtypje ka njëri si gjithmonë, ishte ajo natë kur të nesëmën do kishte mitingun e madh për shembin e diktaturës së Peshkopit dhe krijimin e Partisë Demokratike. Edhe i thashë Safet, ti sonde do të jesh pak i qetë, sepse nesër do të shohim të mirë. Jo, nuk do jemi thashë i qetë, sepse unë dua që nesër asnjëri mos më përbishte një vishtë. Një mamë mos ndodhe diçka tjetër më e madhe që faktikisht asgjë nuk ndodh. Për të tregu për Safetin nuk kam shumë, sepse kam jetuar edhe gjatë si pushimet apo. Ishte e çuditshme që Safeti si ishte harmonizuar trimëria, zyrësia dhe qetësia tek ai njeri. Nuk e di, domethënë Zoti kishte për një mrekullim të tipin atij njeriu. Unë për veten time, që momente e para për 1000 një arsye do të isha demokrate. Po, një nga arsyet ishte edhe sepse rrinë afër me atë njeri aq intelektual të ditur dhe kjo nuk ishte rastësi për të. Me këtë rast falenderoj edhe Bashkinë Peshkopi, e cila e shpalli qytetarin deri dhe që ai e meriton plotësisht
të qyteti, të më thonë, e ka përndejë që të ketë një qytetar ndërë si aji, dhe me vete do të mardhimin, sepse e njëri unda shumë herë të premesh. Është knajtësi dhe ndërë që këtu kemi dhe ishë shefin e kabinetit të Ministri Gjulali, Zotin Tomorshe. Në këmë pas fatin e ndajnë të punoj pisa vite të Zotin Gjulali, por e kam njohër dhe në kushtet të tjera. Kam njohër si pedagog, pisa vite mësus, kam njohër si koleg, pisa vite mësus bashkë me të. Kam njohër në fillimit dhe të vizës demokratike, por edhe në vitet më intensive të jetës ti, gjatë punës si ministri mbrojtjes. Kam kujtimet të paharrueshme. Ndër ata mund të veçoj disa. Ajo që më ka ngelur paharruar tek ai është së pari zgjuarësia dhe kam pasur mundësi të aftësia për të komunikuar me të gjitha llojet e njerëzve, me të gjitha llojet e shtresave, me të gjitha llojet e treti ishte përkushtimi në punë. Ishte krejtësisht i palodhur. Ishte pa imagjinueshme që çdo ditë vinte në thejet në punë dhe ikte vazhdimisht, pas orës 12:00 natës. Është krejtësisht, domethënë për një pjesë njerëzish është krejtësisht e pa imagjinueshme. Në të gjithë periudhën intensive të punës së ministrit të mbrojtjes, dhe disa takime, si dhe mos jashtë, aty duke i pare, kujtoj, njëri ka qenë një moment krejtësisht i paharruar, edhe për mua, por edhe për ata që kanë qenë takime. Bëhet fjalë në vitin 1996, në shtator të atij viti, marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Shtetit Bashkuar ishin jo dhe shumë të mira dhe ministri ishte në takim në Washington me gjitha nivellet në takim mësak për mënyrën e përmisimit atyre marrëdhënieve. Në takim me zëvend sekretarin e shtetit i cilë e gjatë e tensionuar në një moment vetëm zgjuarësia e Gjulalit ndodhi për rreth 10 minuta zëvend sekretari i shtetit, kërcisht automati shumë përvojë, që po priste çfarë duhet tjetër përveç atyre që kishte të shkruara në letër të thonte, sepse nuk kishte më, s'kishte asgjë që thonte, dhe e qëse nuk po gjente mënyrën, ta dëmlioni 10 minuta dhe bëjmë pushim ta, dhe dalë jashta, u këthyje, mas 10 minutash, dhe po thuje se dolim në ato pika që pak pikisht ministri me shumë konsekuente i mbrojti dhe ashtu një takim me shumë që mua më kalon jashtë zakonisht shumë mbresa, sepse aftësia dhe zgjuarësia e safetit në më në nivellin më të lartë që së mund të imaginohen. Po kështu në punë, kam pas rastin që të takoj Dibran, dhe jo vetëm Dibran, për halle, për probleme nga më të ndryshme, cilët duhet që të kenë konsiderata dhe unë nuk e diskutoj që i kanë për të gjithë atë kontribut të pashëmbull që ka dhënë edhe në mënyrë personale për gjithë secilin. Nuk duhet haruar ajsësi e madhe ndonjësh nga Peshkopia dhe vetëm nga Peshkopia
që kanë shkuar në shkollat më të mira jashtë shtetit, ato cilët janë sistemuar vetëm nga përkushtimi i tij si në punë, si dhe në vende tjera. Të gjitha këto e bënë dhe njëri edhe të thjeshtë, edhe të thjeshtë. Ali kur shef ato pamje mirë, ta të shajemi këto gjëra që janë, por nuk kanë qenë dhe aqë të lehtë. Realisht nuk ka qenë dhe aqë të lehtë, vetëm njerëz me vizion mundet që të realizojnë ato. Faleminderit. Deri ka marë, vërtet që e meriton të kujtohet çdo detaj nga jeta e Zotit Gjulali, por mendoj që të marrim edhe një opinion të fundit, zonja Natasha Shqip. Unë do ta nisja me një falenderim vërtet të veçantë për Këshillin Bashkiak, që i dha këtë një qytetar nderi, Safet Gjulali. Safeti mori nga familja vlerat më të mira qytetare dhe intelektuale, por mori dhe vlerat më të mira të tipës ku ajo rrit burëruar, mori guximin, burërin, mençurin, qetësin, por njëkohësisht ja ktheu këto tipës. I dha asaj energji, zemrën, shpirtin, mendjen, i dha emrin. Ka që është e vërtet kjo, sa që më kujtoj një pasazh të vogël, ishin ftihet e para të parlamentit të 92-shit, dhe në parlament po votonin ministrat e qeverisë së re demokratike dhe ministër i mbrojtjes, zoti Gjulali. Për t'ironizuar, Namik Doglë tha diçka në lidhje me profesionin e tij si mësues matematike. Me qetësinë më të madhe dhe mençurinë më të madhe, Safeti u përgjigj me një thënie të Napoleon Bonapartit dhe Doglës, që zakonisht është shumë i gatshëm për hazër gjëval, i mbeti fjala në gojë dhe kur unë tha, po unë sikur e dinja që Safet Gjulali s'është nga Dibra, sepse Dibra e njihte për te për të mençur. Prandaj them që dhënia e këtij titulli është vërtet një gjest i merituar. Edhe një herë falenderoj bashkinë për titullin që i dha. Faleminderit. Kolegët, bashkëmoshatarët, të rinë.
Ti i largësohesh çdo ditë më shumë në kujdesën tonë, si simboli njeriu të mirë, si përmendore e lirisë dhe e demokracisë. Ne, Tiranët, Tiranësit, Struganët, nuk të themi lap të mirë. Ne dim të të japim atë që meritojnë njerëzit e mëdhej, pa vdekësi. Si mund t'i thuash lap të mirë një prindi që si të ecësh të mësoni? Si mund t'i thuash lap të mirë një mik që në fatkeqësi të shtrëngoi duart? Si mund t'i thuash lap të mirë ati që kohën në mes e ndau e rësirën prapakrave në hopë dhe me dritë lirie u dhëndonë në dritëshoni? Si mund t'i thuash lap të mirë njeriu që gjigande bën jo vetëm madhështinë, fjala e zgjuar, burrëria? Ne lam të mirë nuk i thamë djalit, shokut, mikut të më. Ne kur bashkë nuk i ndamë, veç mali, djeg e përbëllonë. Ne nuk të thamë lam të mirë, as nuk të themi për sëri, që të ndihemi më të lirë, mes nesh të duam në përjetësi. Zotin Ilir Grosi, kryetarin e bashkisë së qytetit, për të dhënë titullin qytetar nderi Safet Gjulalit. Gjithashtu, dhe Hilda Gjulali, vajza e Safet Gjulalit, për të marrë qytetit. Apo, dikë në të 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 Qili Bashkisë Qytetit Prishkopi me vendimin nr. 98, datë 22/2006, me unanimitet, vendosi të japë titullin Qytetar nderi i Bashkisë Prishkopi, të shpallë Qytetar nderi i Bashkisë Prishkopi, Zotin Safet Gjulali, pas vdekjes me motivacionin për kontributin e dhënë si qytetar, mësues, sportist e intelektual shembullor, si një nga themeluesit e pluralizmit politik në rrethin e Librës dhe si një nga projektuesit e zbatuesit e integrimit të Shqipërisë në NATO. Zoti kryetar i bashkisë, të nderuar miq, unë doja që në këtë moment dhe unë të ndaja në emër të familjes Gjulali disa nga emocionet tona, po edhe disa mendime dhe vlerësime për ju. Edhe një herë të vërata e rastit. Sot është një ditë shumë veçantë për gjithë ne. Kjo kohë përkohë thuajse me 5 vjetorin e ndarjes në jeta, të vëllait, bashkëshortit, birit, vllait, mikut dhe bashkëpunëtorit tuaj, Safet Gjulali. Sot, kujtimet kanë qënë më prezente se që... Sot, ne jemi mbledhur së bashku për t'ju bashkuar vlerësimin bashkisë së qytetit dhe qytetarëve të hershëm e të rinë Tiranës. Sot, familja Gjulali i shtohet edhe një titull. Titulli qytetar nderi për Safet Gjulalin. Sot, qytetit Prishkopis
i shënjohet edhe një emër, një histori. Do t'ishte e tepër që unë të flisja për Safetin si bashkëpunëtarin tuaj. Mendoj si ju vetë, shumë mirë se sa unë, mund bëni vlerësimet për punën, momentet dhe ngjarjet që keni përjetuar së bashku. Ju, shumë mirë se sa unë, sjeni në mend urtësin, seriozitetin, përkushtimin, angazhimin dhe lojalitetin me cilin ai ka punuar dhe jetuar bashkë me ju. Sot, ai nuk është më përpara nesh për t'i pohuar të gjitha këto, dhe as i ka lënë të gatshme të shkruar diku për t'i lexuar më pas. Por, ka lënë gjurmët e ti, të paharrueshme, në jetët e gjithve ne dhe se cilit për nesh, të cilat vështirë se mund t'i harosh. Një nga gjurmët që Safeti lanë në familje, ishte lidhja e ti me këtë qytet. Pavarësisht se familja e Shëmsi dhe Drita Zhulalit nuk ishte librane, ajo e Safetit u bë tillë. Imam tashmë njihet si Dibran, jo vetëm se kaloi një pjesë të mirë të jetës së tij në këtë qytet, ku njihe edhe si profesor i matematikës, por edhe më shumë sepse i gjithë aktiviteti i tij politik dhe angazhimi njerëzor u përqendruan në rrethin e Tiprës dhe tek qytetarët Dibran. Unë vetë kam qenë e vogël për ta ndjekur apo edhe kuptuar këtë gjë, por kam konstatuar me kënaqësi nga ju vetë, kohë pas kohë. Kur njerëzit merren me politikë, ana e tyre humane lihet përgjithsisht në harrez. Por dhënia e titullit qytetar nderi, mendoj se kërkon të vihen në ekuilibër si angazhimi politik, ashtu edhe ai qytetar. Kështu që vlerësimi tuaj, me shumë kënaqësi dhe sinqeritet, dëshirojmë t'ja shtojmë një tjetër dimension edhe në anëtarët e familjes Zhulali. Qytetari juaj nderit ishte jo vetëm një burrë shteti suksesshëm, por dhe një birë i devotshëm, vëllai i përkushtuar, bashkëshort i dashur dhe një baba shembullor. Ju siguroj se nuk ka kënaqësi më të madhe për anëtarët e një familjeje, se sa të jetojnë, kuptojnë dhe kujtojnë faktin se kanë patur në jetën e tyre një njeri të tillë. Nuk ka kënaqësi më të madhe për një familje, se sa konfirmimi dhe rikonfirmimi këtij vlerësimi, sikur se po ndodh edhe sot. Sepse unë sonte po bindem përfundimisht se Safeti nuk ishte vetëm babai im mrekullueshëm dhe i afërmi më i dashur, por edhe shoku, miku dhe bashkëqytetari juaj. Me këtë rast, dëshiroj që në emrin tim, të familjes time dhe mbi të gjitha në emrin e Safet Zhulalit, t'ju falenderoj për dhënien e këtij titulli, organizimin e ceremonisë dhe për pjesëmarrjen e secilit prej jush këtu si dikur, por dhe si tani. Dikur Dibra e rriti Safetin, e bëri mësues, deputet e më pas ministër të mbrojtjes së Shqipërisë. Tani Dibra e rimer Safetin pas ndarjes së tij të parakoshme nga ne si qytetar në saj për jetë. Ju falenderoj. Më lejoni t'ju njoftoj që ka dhe një moment tjetër interesant takimi sotëm. Këtu pranë emërtohet një rrugë. Ajo mban emrin Safet Zhulali. Jeni të lutur që gjithë së bashku të marrin pjesë në këtë përurim. Ju faleminderit që ishit sot.